Për t'u lehtësuar mësimdhënësve shtatë zëna procesin mësimor, Ministria e Arsimit u ka mundësuar që të njëjtat të zëvendësohen nga studentë të Fakultetit të Edukimit. Në proporcion me numrin e mësimdhënësve shtatë zëna, i bie që rreth 400 student të nivelit bachelor dhe master të këtij fakulteti të mbajnë mësimin nxënësit deri në përfundim të vitit shkollor. Dekani Fakultetit të Edukimit Blerim Saçipi ka thënë se studentët janë informuar dhe se po presin që në bashkëpunim me DKA-t të përcaktohet se në cilat shkolla ka nevojë për zëvendësim. Pas kërkesës së ministrisë, ne kemi të bërë me dije që në rast se kërkohet që këta studentë vazhdojnë edhe tutje angazhimin në shkollë, atëherë do duhet kishte një kontakt prej anës së ministrisë dhe drejtorive komunale që të shohin modalitetet se si këta studentë do të mund të vazhdojnë edhe tutje të ndihmojnë në shkollat. Drejtoresha e arsimit në Prishtinë Shpresa Shala ka thënë se nxënësit 2 ditë do të mbajnë mësim me studentët në shkollë, ndërsa ditët e tjera me mësuesen online. Tek shkollat mesmet e ulta dhe mesmet e larta, ndoshta mënyra e zëvendësimit të tyre apo puna online mund të jetë më e arsyeshme, pasi që ka mundësi që fëmijëve t'ju përpilohet një orar i ri, që bie ta shkolla të bëjë një orar ekstra për këto mësimdhënëse të cilat janë shtatë zonë dhe të kyçen nga shtëpia online të mbajnë mësimin. Kurse për mësuesët e nivelit 1-5 dhe për mësuesët e qerdheve është kohë problematike për shkak të moshës. Dhe për shkak që këta nxënës në fakt nuk duhet vinë në shkollë, po të qëndrojnë në shtëpi, sepse nuk i kanë të gjitha shkollat kushtet që të kenë një mësues i cili kujdeset për nxënës në klasë dhe njëkohësisht një mësues i cili hyn nga shtëpia dhe i monitoron. Mirpo si jo të duhur këtë vendim po e cilësojnë nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit. Rahmania Sharaj nga kjo sindikat ka thënë se mësimdhënëset nuk e kanë të qartë se si të veprojnë karshi këtij vendimi dhe se do të jetë i vështirë realizimi i mësimit. Kolegët tona nga shtëpia që janë shtatë zëna nuk mund të mbajnë mësim online nga se nxënësit janë kthyer në institucione arsimore dhe ato kanë orë mes orëve dhe nuk ka pajisje në shkollë që do të mundësonte që një klasë të kyçej në orën e 3 bie fjala online e pastaj në orën e 4 të vazhdojë mësimin. Ndërkohë nga Ministria e Arsimit nuk kanë dhënë datë se kur do të fillojë të realizohet ky vendim, mirëpo kanë thënë se kjo pritet të ndodhë së shpejti. Fakulteti i Edukimit i ka përcjellë listat me studentë së cilës komun, ndërkaq mashti të njëjtat i ka proceduar në drejtoritë komunale të arsimit, ku janë informuar për këtë mbështetje profesionale në mbulimin e lëndëve të ndryshme mësimore, aty ku paraqitet nevoja, në pamundësi të punësimit të stafit të ri, sepse për një pozitë nuk mund të kenë marrëdhënie pune dy persona. Mundësia e vetme ka qenë bashkëpunimi me Fakultetin e Edukimit, i cili ka ofruar mbështetje me student. Për shkak të situatës me pandeminë, me vendim të qeverisë së Kosovës, është vendosur që punëtorët shtatë zëna të lirohen nga paraqitja në punë dhe të vazhdojnë punën nga shtëpia.